Unë lexoj një libër interesant. Unë lexoj një libër interesant. Unë lexoj një libër interesant. Aty ka shumë libra në raft. Aty ka shumë libra në raft. Aty ka shumë libra në raft. Biblioteka është shumë e qetë. Biblioteka është shumë e qetë. Biblioteka është shumë e qetë. Unë kërkoj një fjalor. Unë kërkoj një fjalor. Unë kërkoj një fjalor. A mund të huazoj këtë libër? A mund të huazoj këtë libër? A mund të huazoj këtë libër? Libraria është në katin e dytë. Libraria është në katin e dytë. Libraria është në katin e dytë. Ju lutem, qetësi. Ju lutem, qetësi. Ju lutem, qetësi. Unë kthej librat e huazuar. Unë kthej librat e huazuar. Unë kthej librat e huazuar. Librashkrimdhësi punon në zyrën e tij. Librashkrimdhësi punon në zyrën e tij. Librashkrimdhësi punon në zyrën e tij. A keni revista të reja? A keni revista të reja? A keni revista të reja? Unë studioj për provimin. Unë studioj për provimin. Unë studioj për provimin. Lexuesit ulen në tavolina. Lexuesit ulen në tavolina. Lexuesit ulen në tavolina. Kjo sallë është për kërkime. Kjo sallë është për kërkime. Kjo sallë është për kërkime. Kam nevojë për një kompjuter. Kam nevojë për një kompjuter. Kam nevojë për një kompjuter. Katalogu elektronik është shumë i dobishëm. Katalogu elektronik është shumë i dobishëm. Katalogu elektronik është shumë i dobishëm. Afati i huazimit është 2 javë. Afati i huazimit është 2 javë. Afati i huazimit është 2 javë. Ndriçimi në këtë kënd është i dobët. Ndriçimi në këtë kënd është i dobët. Ndriçimi në këtë kënd është i dobët. Unë gjej informacion në internet. Unë gjej informacion në internet. Unë gjej informacion në internet. Raftet janë të organizuara sipas temës. Raftet janë të organizuara sipas temës. Raftet janë të organizuara sipas temës. Ky libër është shumë i vështirë. Ky libër është shumë i vështirë. Ky libër është shumë i vështirë. Unë lexoj një libër. Unë lexoj një libër. Unë lexoj një libër. A lexon ai gazetën në bibliotekë? A lexon ai gazetën në bibliotekë? A lexon ai gazetën në bibliotekë? A ka fjalor këtu? A ka fjalor këtu? A ka fjalor këtu? A punon biblioteka sot? A punon biblioteka sot? A punon biblioteka sot? A mund të hyni brenda? A mund të hyni brenda? A mund të hyni brenda? A kthehen librat në kohë? A kthehen librat në kohë? A kthehen librat në kohë? A është kjo sallë e lirë? A është kjo sallë e lirë? A është kjo sallë e lirë? A gjen ti shkrimet shkencore? A gjen ti shkrimet shkencore? A gjen ti shkrimet shkencore? A duhet të jemi të qetë? A duhet të jemi të qetë? A duhet të jemi të qetë? A ka ndonjë karrige? A ka ndonjë karrige? A ka ndonjë karrige? Unë nuk lexoj një roman. Unë nuk lexoj një roman. Unë nuk lexoj një roman. Ai nuk kërkon një atlas. Ai nuk kërkon një atlas. Ai nuk kërkon një atlas. Ne nuk studiojmë në grup. Ne nuk studiojmë në grup. Ne nuk studiojmë në grup. Aty nuk ka revista të vjetra. Aty nuk ka revista të vjetra. Aty nuk ka revista të vjetra. Unë nuk kthej librin sot. Unë nuk kthej librin sot. Unë nuk kthej librin sot. Biblioteka nuk është e mbyllur. Biblioteka nuk është e mbyllur. Biblioteka nuk është e mbyllur. Ajo nuk gjen katalogun. Ajo nuk gjen katalogun. Ajo nuk gjen katalogun. Ju nuk duhet të bëni zhurmë. Ju nuk duhet të bëni zhurmë. Ju nuk duhet të bëni zhurmë. Këtu nuk mund të flasni në telefon. Këtu nuk mund të flasni në telefon. Këtu nuk mund të flasni në telefon. Kjo nuk është zona e fëmijëve. Kjo nuk është zona e fëmijëve. Kjo nuk është zona e fëmijëve. A është fjalori në raftin e parë? A është fjalori në raftin e parë? A është fjalori në raftin e parë? Ku është hyrja kryesore? Ku është hyrja kryesore? Ku është hyrja kryesore? Në cilën kamerë ruhen arkivat? Në cilën kamerë ruhen arkivat? Në cilën kamerë ruhen arkivat? Pranë dritares ka një tavolinë. Pranë dritares ka një tavolinë. Pranë dritares ka një tavolinë. Midis dy sallave është korridori. Midis dy sallave është korridori. Midis dy sallave është korridori. Përballë hyrjes është informacioni. Përballë hyrjes është informacioni. Përballë hyrjes është informacioni. Në fund të sallës janë kompjuterat. Në fund të sallës janë kompjuterat. Në fund të sallës janë kompjuterat. Këtu mund të gjeni libra për fëmijë. Këtu mund të gjeni libra për fëmijë. Këtu mund të gjeni libra për fëmijë. Atje janë revistat e fundit. Atje janë revistat e fundit. Atje janë revistat e fundit. Në këtë anë janë librat shkencorë. Në këtë anë janë librat shkencorë. Në këtë anë janë librat shkencorë. Sa libra mund të huazoj? Sa libra mund të huazoj? Sa libra mund të huazoj? Një lexues është në këtë tavolinë. Një lexues është në këtë tavolinë. Një lexues është në këtë tavolinë. Dy bibliotekarë punojnë sot. Dy bibliotekarë punojnë sot. Dy bibliotekarë punojnë sot. Kam tri libra për t'u kthyer. Kam tri libra për t'u kthyer. Kam tri libra për t'u kthyer. Katër dritare ndriçojnë sallën. Katër dritare ndriçojnë sallën. Katër dritare ndriçojnë sallën. Pesë veta po presin në radhë. Pesë veta po presin në radhë. Pesë veta po presin në radhë. Gjashtë orë është afati maksimal. Gjashtë orë është afati maksimal. Gjashtë orë është afati maksimal. Shtatë karrige janë rreth tavolinës. Shtatë karrige janë rreth tavolinës. Shtatë karrige janë rreth tavolinës. Tetë fletore janë në raftin e poshtëm. Tetë fletore janë në raftin e poshtëm. Tetë fletore janë në raftin e poshtëm. Nëntë studentë studiojnë bashkë. Nëntë studentë studiojnë bashkë. Nëntë studentë studiojnë bashkë. Im libër është në çantë. Im libër është në çantë. Im libër është në çantë. A është kjo e jotja revistë? A është kjo e jotja revistë? A është kjo e jotja revistë? I ti fjalor është shumë i dobishëm. I ti fjalor është shumë i dobishëm. I ti fjalor është shumë i dobishëm. E saj lapsi ka rënë në dysheme. E saj lapsi ka rënë në dysheme. E saj lapsi ka rënë në dysheme. I ynë projekt është për bibliotekën. I ynë projekt është për bibliotekën. I ynë projekt është për bibliotekën. I juaj vend është i rezervuar. I juaj vend është i rezervuar. I juaj vend është i rezervuar. I tyre kohë ka mbaruar. I tyre kohë ka mbaruar. I tyre kohë ka mbaruar. Ky i përket bibliotekës. Ky i përket bibliotekës. Ky i përket bibliotekës. A është e të ri ky libër? A është e të ri ky libër? A është e të ri ky libër? Prona e bibliotekës është publike. Prona e bibliotekës është publike. Prona e bibliotekës është publike. Kam një kupon për huazim. Kam një kupon për huazim. Kam një kupon për huazim. A ke një stilolaps? A ke një stilolaps? A ke një stilolaps? Ai ka shumë libra në shtëpi. Ai ka shumë libra në shtëpi. Ai ka shumë libra në shtëpi. Ajo ka lejen e lexuesit. Ajo ka lejen e lexuesit. Ajo ka lejen e lexuesit. Ne kemi një detyrë për të bërë. Ne kemi një detyrë për të bërë. Ne kemi një detyrë për të bërë. A keni një kopje të këtij libri? A keni një kopje të këtij libri? A keni një kopje të këtij libri? Ata kanë të drejtë për 10 libra. Ata kanë të drejtë për 10 libra. Ata kanë të drejtë për 10 libra. Nuk kam kartën time të bibliotekës. Nuk kam kartën time të bibliotekës. Nuk kam kartën time të bibliotekës. Nuk ka asnjë libër të lirë në këtë temë. Nuk ka asnjë libër të lirë në këtë temë. Nuk ka asnjë libër të lirë në këtë temë. Nuk kemi ende kohë për të lexuar. Nuk kemi ende kohë për të lexuar. Nuk kemi ende kohë për të lexuar. Kur hapet biblioteka? Kur hapet biblioteka? Kur hapet biblioteka? Në çfarë ore mbylleni? Në çfarë ore mbylleni? Në çfarë ore mbylleni? Pas dy orësh duhet të largohem. Pas dy orësh duhet të largohem. Pas dy orësh duhet të largohem. Para se të vij, unë telefonoj. Para se të vij, unë telefonoj. Para se të vij, unë telefonoj. Në orën 3 ka një leksion. Në orën 3 ka një leksion. Në orën 3 ka një leksion. Gjatë javës biblioteka është plot. Gjatë javës biblioteka është plot. Gjatë javës biblioteka është plot. Deri në orën 8 mund të rri. Deri në orën 8 mund të rri. Deri në orën 8 mund të rri. Nga e hëna deri të premten. Nga e hëna deri të premten. Nga e hëna deri të premten. Tani është koha për pushim. Tani është koha për pushim. Tani është koha për pushim. Më parë këtu ishin më pak njerëz. Më parë këtu ishin më pak njerëz. Më parë këtu ishin më pak njerëz. Gjithmonë studioj në bibliotekë. Gjithmonë studioj në bibliotekë. Gjithmonë studioj në bibliotekë. Shpesh gjej libra të rinj. Shpesh gjej libra të rinj. Shpesh gjej libra të rinj. Ndonjëherë lexoj revista. Ndonjëherë lexoj revista. Ndonjëherë lexoj revista. Rrallë vij në të dielën. Rrallë vij në të dielën. Rrallë vij në të dielën. Pothuajse çdo ditë huazoj diçka. Pothuajse çdo ditë huazoj diçka. Pothuajse çdo ditë huazoj diçka. Zakonisht punoj në këtë sallë. Zakonisht punoj në këtë sallë. Zakonisht punoj në këtë sallë. Asnjëherë nuk bëj zhurmë. Asnjëherë nuk bëj zhurmë. Asnjëherë nuk bëj zhurmë. Përsëri kam harruar librin. Përsëri kam harruar librin. Përsëri kam harruar librin. Së fundi kam gjetur librin. Së fundi kam gjetur librin. Së fundi kam gjetur librin. Herën tjetër do të vij më herët. Herën tjetër do të vij më herët. Herën tjetër do të vij më herët. Unë zgjohem herët për të shkuar në bibliotekë. Unë zgjohem herët për të shkuar në bibliotekë. Unë zgjohem herët për të shkuar në bibliotekë. Hap çantën dhe nxjerr librat. Hap çantën dhe nxjerr librat. Hap çantën dhe nxjerr librat. Bëj detyrat e mia në mëngjes. Bëj detyrat e mia në mëngjes. Bëj detyrat e mia në mëngjes. Shkoj në bibliotekë pas drekës. Shkoj në bibliotekë pas drekës. Shkoj në bibliotekë pas drekës. Gjej një vend të qetë. Gjej një vend të qetë. Gjej një vend të qetë. Uluni në karrigen time të zakonshme. Uluni në karrigen time të zakonshme. Uluni në karrigen time të zakonshme. Hap librin dhe filloj të lexoj. Hap librin dhe filloj të lexoj. Hap librin dhe filloj të lexoj. Shkruaj shënime në fletore. Shkruaj shënime në fletore. Shkruaj shënime në fletore. Pushoj për 5 minuta çdo orë. Pushoj për 5 minuta çdo orë. Pushoj për 5 minuta çdo orë. Pi një gotë ujë. Pi një gotë ujë. Pi një gotë ujë. Kthej librat në raft. Kthej librat në raft. Kthej librat në raft. Pastroj tavolinën para se të largohem. Pastroj tavolinën para se të largohem. Pastroj tavolinën para se të largohem. Mbyll çantën dhe largohem. Mbyll çantën dhe largohem. Mbyll çantën dhe largohem. Kthehem në shtëpi në mbrëmje. Kthehem në shtëpi në mbrëmje. Kthehem në shtëpi në mbrëmje. Hap kompjuterin për të kërkuar informacion. Hap kompjuterin për të kërkuar informacion. Hap kompjuterin për të kërkuar informacion. Lexoj për një orë para gjumit. Lexoj për një orë para gjumit. Lexoj për një orë para gjumit. Përgatitem për ditën tjetër. Përgatitem për ditën tjetër. Përgatitem për ditën tjetër. Fle 8 orë çdo natë. Fle 8 orë çdo natë. Fle 8 orë çdo natë. Përsëris mësimet në fund të javës. Përsëris mësimet në fund të javës. Përsëris mësimet në fund të javës. Planifikoj çfarë do të lexoj. Planifikoj çfarë do të lexoj. Planifikoj çfarë do të lexoj. A mund të hyj me çantën? A mund të hyj me çantën? A mund të hyj me çantën? Unë nuk mund të flas me zë të lartë. Unë nuk mund të flas me zë të lartë. Unë nuk mund të flas me zë të lartë. A mundesh të më ndihmosh të gjej një libër? A mundesh të më ndihmosh të gjej një libër? A mundesh të më ndihmosh të gjej një libër? Ajo mund të lexojë shpejt. Ajo mund të lexojë shpejt. Ajo mund të lexojë shpejt. Ne mund të qëndrojmë deri në mbyllje. Ne mund të qëndrojmë deri në mbyllje. Ne mund të qëndrojmë deri në mbyllje. A mund të fotokopjoj këtë faqe? A mund të fotokopjoj këtë faqe? A mund të fotokopjoj këtë faqe? Lejohet të hëngër brenda? Lejohet të hëngër brenda? Lejohet të hëngër brenda? Nuk lejohet të përdoret telefoni. Nuk lejohet të përdoret telefoni. Nuk lejohet të përdoret telefoni. Kam të drejtë të huazoj 5 libra. Kam të drejtë të huazoj 5 libra. Kam të drejtë të huazoj 5 libra. A ke leje për të hyrë në arkiv? A ke leje për të hyrë në arkiv? A ke leje për të hyrë në arkiv? Di të përdor katalogun. Di të përdor katalogun. Di të përdor katalogun. A dini anglisht? A dini anglisht? A dini anglisht? Ai nuk di të gjejë librin e duhur. Ai nuk di të gjejë librin e duhur. Ai nuk di të gjejë librin e duhur. Jam në gjendje të përfundoj këtë libër sot. Jam në gjendje të përfundoj këtë libër sot. Jam në gjendje të përfundoj këtë libër sot. A jeni në gjendje të prisni? A jeni në gjendje të prisni? A jeni në gjendje të prisni? Nuk jam në gjendje të kuptoj këtë tekst. Nuk jam në gjendje të kuptoj këtë tekst. Nuk jam në gjendje të kuptoj këtë tekst. Është e mundur të rezervosh një vend. Është e mundur të rezervosh një vend. Është e mundur të rezervosh një vend. Nuk është e mundur të huazosh këtë libër sot. Nuk është e mundur të huazosh këtë libër sot. Nuk është e mundur të huazosh këtë libër sot. Kam aftësinë të gjej informacion shpejt. Kam aftësinë të gjej informacion shpejt. Kam aftësinë të gjej informacion shpejt. Nuk kam mundësi të vij nesër. Nuk kam mundësi të vij nesër. Nuk kam mundësi të vij nesër. Më pëlqen të lexoj në mëngjes. Më pëlqen të lexoj në mëngjes. Më pëlqen të lexoj në mëngjes. A të pëlqen të studiosh në bibliotekë? A të pëlqen të studiosh në bibliotekë? A të pëlqen të studiosh në bibliotekë? Atij i pëlqen historia. Atij i pëlqen historia. Atij i pëlqen historia. Asaj i pëlqen më shumë poezia. Asaj i pëlqen më shumë poezia. Asaj i pëlqen më shumë poezia. Neve na pëlqen qetësia e këtij vendi. Neve na pëlqen qetësia e këtij vendi. Neve na pëlqen qetësia e këtij vendi. Dua të gjej një libër aventurash. Dua të gjej një libër aventurash. Dua të gjej një libër aventurash. A doni një kafe ndërsa lexoni? A doni një kafe ndërsa lexoni? A doni një kafe ndërsa lexoni? Ai nuk do të lexojë revista. Ai nuk do të lexojë revista. Ai nuk do të lexojë revista. Preferoj të lexoj në letër sesa në ekran. Preferoj të lexoj në letër sesa në ekran. Preferoj të lexoj në letër sesa në ekran. A preferon këtë autor? A preferon këtë autor? A preferon këtë autor? Më shumë më pëlqen salla e leximit. Më shumë më pëlqen salla e leximit. Më shumë më pëlqen salla e leximit. Më pak më pëlqen zhurma. Më pak më pëlqen zhurma. Më pak më pëlqen zhurma. Interesohem për libra shkencor. Interesohem për libra shkencor. Interesohem për libra shkencor. A je i interesuar për artin? A je i interesuar për artin? A je i interesuar për artin? Jam i dhënë pas romaneve historike. Jam i dhënë pas romaneve historike. Jam i dhënë pas romaneve historike. Nuk më pëlqen kur nuk ka ren. Nuk më pëlqen kur nuk ka ren. Nuk më pëlqen kur nuk ka rend. Mërzitem kur nuk gjej librin. Mërzitem kur nuk gjej librin. Mërzitem kur nuk gjej librin. Adhuroj këtë bibliotekë të re. Adhuroj këtë bibliotekë të re. Adhuroj këtë bibliotekë të re. Urrej të humbas kohën. Urrej të humbas kohën. Urrej të humbas kohën. Dëshiroj të kem një bibliotekë time. Dëshiroj të kem një bibliotekë time. Dëshiroj të kem një bibliotekë time. Qetësi, ju lutem. Qetësi, ju lutem. Qetësi, ju lutem. Hapni librin në faqen 45. Hapni librin në faqen 45. Hapni librin në faqen 45. Mos bëni zhurmë. Mos bëni zhurmë. Mos bëni zhurmë. Merrni një nga këto broshura. Merrni një nga këto broshura. Merrni një nga këto broshura. Mos harroni të ktheni librat. Mos harroni të ktheni librat. Mos harroni të ktheni librat. Uluni këtu nëse dëshironi. Uluni këtu nëse dëshironi. Uluni këtu nëse dëshironi. Mos e përdorni telefonin. Mos e përdorni telefonin. Mos e përdorni telefonin. Lexoni udhëzimet në derë. Lexoni udhëzimet në derë. Lexoni udhëzimet në derë. Mos e lëvizni këtë raft. Mos e lëvizni këtë raft. Mos e lëvizni këtë raft. Mbyllni dritën kur largoheni. Mbyllni dritën kur largoheni. Mbyllni dritën kur largoheni. A mund të më sillni një fjalor? A mund të më sillni një fjalor? A mund të më sillni një fjalor? Ju lutem, më ndihmoni të gjej këtë libër. Ju lutem, më ndihmoni të gjej këtë libër. Ju lutem, më ndihmoni të gjej këtë libër. A mund të më tregoni ku është arkivi? A mund të më tregoni ku është arkivi? A mund të më tregoni ku është arkivi? Ju lutem, më jepni një fletore. Ju lutem, më jepni një fletore. Ju lutem, më jepni një fletore. A mund të flisni më ngadalë? A mund të flisni më ngadalë? A mund të flisni më ngadalë? Ju lutem, më rezervoni këtë libër. Ju lutem, më rezervoni këtë libër. Ju lutem, më rezervoni këtë libër. A mund të hapni dritaren? A mund të hapni dritaren? A mund të hapni dritaren? Ju lutem, më tregoni kodin e Wi-Fi. Ju lutem, më tregoni kodin e Wi-Fi. Ju lutem, më tregoni kodin e Wi-Fi. A mund të përsërisni këtë? A mund të përsërisni këtë? A mund të përsërisni këtë? Ju lutem, më falni për vonesën. Ju lutem, më falni për vonesën. Ju lutem, më falni për vonesën. Kjo sallë është më e madhe se ajo. Kjo sallë është më e madhe se ajo. Kjo sallë është më e madhe se ajo. Ky libër është më i mirë se ai. Ky libër është më i mirë se ai. Ky libër është më i mirë se ai. Biblioteka ime është më e vogël se kjo. Biblioteka ime është më e vogël se kjo. Biblioteka ime është më e vogël se kjo. Ai lexon më shpejt se unë. Ai lexon më shpejt se unë. Ai lexon më shpejt se unë. Kjo karrige është më e rehatshme. Kjo karrige është më e rehatshme. Kjo karrige është më e rehatshme. Ky autor është më i famshëm. Ky autor është më i famshëm. Ky autor është më i famshëm. Këtu është më e qetë se atje. Këtu është më e qetë se atje. Këtu është më e qetë se atje. Ky fjalor është më i shtrenjtë. Ky fjalor është më i shtrenjtë. Ky fjalor është më i shtrenjtë. Ajo punon më shumë se të tjerët. Ajo punon më shumë se të tjerët. Ajo punon më shumë se të tjerët. Unë kam më pak libra se ti. Unë kam më pak libra se ti. Unë kam më pak libra se ti. Ky është libri më i mirë që kam lexuar. Ky është libri më i mirë që kam lexuar. Ky është libri më i mirë që kam lexuar. Ajo është lexuesja më e shpejtë. Ajo është lexuesja më e shpejtë. Ajo është lexuesja më e shpejtë. Kjo është salla më e bukur në bibliotekë. Kjo është salla më e bukur në bibliotekë. Kjo është salla më e bukur në bibliotekë. Ky është libri më i vështirë. Ky është libri më i vështirë. Ky është libri më i vështirë. Ai është studenti më i qetë. Ai është studenti më i qetë. Ai është studenti më i qetë. Kjo është koha më e përshtatshme për mua. Kjo është koha më e përshtatshme për mua. Kjo është koha më e përshtatshme për mua. Ky raft është i njëjtë si ai. Ky raft është i njëjtë si ai. Ky raft është i njëjtë si ai. Ato libra janë të ngjashëm. Ato libra janë të ngjashëm. Ato libra janë të ngjashëm. Ky libër është i ndryshëm nga ai. Ky libër është i ndryshëm nga ai. Ky libër është i ndryshëm nga ai. Si është ky libër në krahasim me atë? Si është ky libër në krahasim me atë? Si është ky libër në krahasim me atë? Ka shumë libra në këtë raft. Ka shumë libra në këtë raft. Ka shumë libra në këtë raft. Nuk ka asnjë vend të lirë. Nuk ka asnjë vend të lirë. Nuk ka asnjë vend të lirë. A ka një fjalor shqip-anglisht? A ka një fjalor shqip-anglisht? A ka një fjalor shqip-anglisht? Këtu ka një kompjuter të ri. Këtu ka një kompjuter të ri. Këtu ka një kompjuter të ri. Atje ka një sallë të re. Atje ka një sallë të re. Atje ka një sallë të re. Nuk ka mbetur asnjë kopje. Nuk ka mbetur asnjë kopje. Nuk ka mbetur asnjë kopje. Ka disa revista të reja. Ka disa revista të reja. Ka disa revista të reja. Ka ende kohë për të lexuar. Ka ende kohë për të lexuar. Ka ende kohë për të lexuar. Nuk ka më karrige. Nuk ka më karrige. Nuk ka më karrige. Ka shumë mundësi për studim. Ka shumë mundësi për studim. Ka shumë mundësi për studim. Ekziston një katalog online. Ekziston një katalog online. Ekziston një katalog online. A ekziston një arkiv i tillë? A ekziston një arkiv i tillë? A ekziston një arkiv i tillë? Nuk ekziston ende një kopje elektronike. Nuk ekziston ende një kopje elektronike. Nuk ekziston ende një kopje elektronike. Janë të pranishëm dy bibliotekarë. Janë të pranishëm dy bibliotekarë. Janë të pranishëm dy bibliotekarë. Nuk janë të disponueshëm këto libra sot. Nuk janë të disponueshëm këto libra sot. Nuk janë të disponueshëm këto libra sot. A është në dispozicion ky libër? A është në dispozicion ky libër? A është në dispozicion ky libër? Gjendet në katin e tretë. Gjendet në katin e tretë. Gjendet në katin e tretë. Nuk gjendet askund. Nuk gjendet askund. Nuk gjendet askund. Mund të gjendet lehtësisht. Mund të gjendet lehtësisht. Mund të gjendet lehtësisht. Nuk mund të gjendet në këtë degë. Nuk mund të gjendet në këtë degë. Nuk mund të gjendet në këtë degë. Sepse biblioteka është e mbyllur, nuk mund të hyj. Sepse biblioteka është e mbyllur, nuk mund të hyj. Sepse biblioteka është e mbyllur, nuk mund të hyj. Për shkak se kam harruar librin, duhet të kthehem. Për shkak se kam harruar librin, duhet të kthehem. Për shkak se kam harruar librin, duhet të kthehem. Për shkak të zhurmës, nuk mund të përqendrohem. Për shkak të zhurmës, nuk mund të përqendrohem. Për shkak të zhurmës, nuk mund të përqendrohem. Meqenëse është vonë, ka pak njerëz. Meqenëse është vonë, ka pak njerëz. Meqenëse është vonë, ka pak njerëz. Pasi kam përfunduar leximin, kthej librin. Pasi kam përfunduar leximin, kthej librin. Pasi kam përfunduar leximin, kthej librin. Për arsye sigurie, nuk lejohen çantat e mëdha. Për arsye sigurie, nuk lejohen çantat e mëdha. Për arsye sigurie, nuk lejohen çantat e mëdha. Prandaj duhet të jemi të qetë. Prandaj duhet të jemi të qetë. Prandaj duhet të jemi të qetë. Kështu që kam nevojë për ndihmë. Kështu që kam nevojë për ndihmë. Kështu që kam nevojë për ndihmë. Si pasojë e kërkimit gjeta shumë informacion. Si pasojë e kërkimit gjeta shumë informacion. Si pasojë e kërkimit gjeta shumë informacion. Për këtë arsye biblioteka është e rëndësishme. Për këtë arsye biblioteka është e rëndësishme. Për këtë arsye biblioteka është e rëndësishme. Ngaqë nuk kam kohë, nuk lexoj shumë. Ngaqë nuk kam kohë, nuk lexoj shumë. Ngaqë nuk kam kohë, nuk lexoj shumë. Falë bibliotekarit, gjeta librin shpejt. Falë bibliotekarit, gjeta librin shpejt. Falë bibliotekarit, gjeta librin shpejt. Për shkak se nuk kishte dritë, nuk mund të lexoja. Për shkak se nuk kishte dritë, nuk mund të lexoja. Për shkak se nuk kishte dritë, nuk mund të lexoja. Për shkak të motit të keq, nuk erdha. Për shkak të motit të keq, nuk erdha. Për shkak të motit të keq, nuk erdha. Meqë të gjithë janë të zënë, pres. Meqë të gjithë janë të zënë, pres. Meqë të gjithë janë të zënë, pres. Pasi që libri është i vjetër, faqet janë të brishta. Pasi që libri është i vjetër, faqet janë të brishta. Pasi që libri është i vjetër, faqet janë të brishta. Për shkak të një gabimi, libri nuk është në raft. Për shkak të një gabimi, libri nuk është në raft. Për shkak të një gabimi, libri nuk është në raft. Rrjedhimisht nuk mund ta huazoj. Rrjedhimisht nuk mund ta huazoj. Rrjedhimisht nuk mund ta huazoj. Për këtë shkak kam nevojë për një kompjuter. Për këtë shkak kam nevojë për një kompjuter. Për këtë shkak kam nevojë për një kompjuter. Duke qenë se është e nevojshme, e bëj. Duke qenë se është e nevojshme, e bëj. Duke qenë se është e nevojshme, e bëj. Do të shkoj në bibliotekë nesër. Do të shkoj në bibliotekë nesër. Do të shkoj në bibliotekë nesër. Do të lexoj një libër të ri javën tjetër. Do të lexoj një libër të ri javën tjetër. Do të lexoj një libër të ri javën tjetër. Do të kërkoj një libër për historinë. Do të kërkoj një libër për historinë. Do të kërkoj një libër për historinë. Do të kthej këto libra të huazuar. Do të kthej këto libra të huazuar. Do të kthej këto libra të huazuar. Do të studioj për provimin atje. Do të studioj për provimin atje. Do të studioj për provimin atje. Do të përdor katalogun elektronik. Do të përdor katalogun elektronik. Do të përdor katalogun elektronik. Do të rezervoj një vend në sallën e leximit. Do të rezervoj një vend në sallën e leximit. Do të rezervoj një vend në sallën e leximit. Do të blej një fjalor të ri. Do të blej një fjalor të ri. Do të blej një fjalor të ri. Do të shkruaj një raport për kërkimin tim. Do të shkruaj një raport për kërkimin tim. Do të shkruaj një raport për kërkimin tim. Do të mësoj të përdor sistemin e ri. Do të mësoj të përdor sistemin e ri. Do të mësoj të përdor sistemin e ri. Do të vizitoj bibliotekën qendrore. Do të vizitoj bibliotekën qendrore. Do të vizitoj bibliotekën qendrore. Do të ndihmoj shokun tim të gjejë materiale. Do të ndihmoj shokun tim të gjejë materiale. Do të ndihmoj shokun tim të gjejë materiale. Do të përfundoj këtë libër para fundit të muajit. Do të përfundoj këtë libër para fundit të muajit. Do të përfundoj këtë libër para fundit të muajit. Do të marr një kartë të re të lexuesit. Do të marr një kartë të re të lexuesit. Do të marr një kartë të re të lexuesit. Do të gjej më shumë informacion në internet. Do të gjej më shumë informacion në internet. Do të gjej më shumë informacion në internet. Do të bëj një listë të librave që dua. Do të bëj një listë të librave që dua. Do të bëj një listë të librave që dua. Do të shqyrtoj këto revista të vjetra. Do të shqyrtoj këto revista të vjetra. Do të shqyrtoj këto revista të vjetra. Do të organizoj librat e mi në shtëpi. Do të organizoj librat e mi në shtëpi. Do të organizoj librat e mi në shtëpi. Do të krijoj një grup studimi. Do të krijoj një grup studimi. Do të krijoj një grup studimi. Do të përgatitem mirë për prezantimin. Do të përgatitem mirë për prezantimin. Do të përgatitem mirë për prezantimin. Mendoj se kjo bibliotekë është e shkëlqyer. Mendoj se kjo bibliotekë është e shkëlqyer. Mendoj se kjo bibliotekë është e shkëlqyer. Besoj se leximi është shumë i rëndësishëm. Besoj se leximi është shumë i rëndësishëm. Besoj se leximi është shumë i rëndësishëm. Ndiej një qetësi të madhe kur jam këtu. Ndiej një qetësi të madhe kur jam këtu. Ndiej një qetësi të madhe kur jam këtu. Më duket se ky libër është shumë i vështirë. Më duket se ky libër është shumë i vështirë. Më duket se ky libër është shumë i vështirë. Jam i sigurt se do ta gjej përgjigjen. Jam i sigurt se do ta gjej përgjigjen. Jam i sigurt se do ta gjej përgjigjen. Shpresoj të gjej librin që kërkoj. Shpresoj të gjej librin që kërkoj. Shpresoj të gjej librin që kërkoj. Frikohem se do ta humbas afatin. Frikohem se do ta humbas afatin. Frikohem se do ta humbas afatin. Habitur jam nga numri i madh i librave. Habitur jam nga numri i madh i librave. Habitur jam nga numri i madh i librave. Jam i kënaqur me shërbimin këtu. Jam i kënaqur me shërbimin këtu. Jam i kënaqur me shërbimin këtu. Mërzitem kur nuk gjej diçka. Mërzitem kur nuk gjej diçka. Mërzitem kur nuk gjej diçka. Jam i emocionuar për librin e ri. Jam i emocionuar për librin e ri. Jam i emocionuar për librin e ri. Gëzohem kur lexoj një histori të mirë. Gëzohem kur lexoj një histori të mirë. Gëzohem kur lexoj një histori të mirë. Më vjen keq që e kam dëmtuar librin. Më vjen keq që e kam dëmtuar librin. Më vjen keq që e kam dëmtuar librin. Jam i shqetësuar sepse kam humbur librin. Jam i shqetësuar sepse kam humbur librin. Jam i shqetësuar sepse kam humbur librin. Jam i impresionuar nga koleksioni. Jam i impresionuar nga koleksioni. Jam i impresionuar nga koleksioni. Më pëlqen ideja e një kafeneje brenda bibliotekës. Më pëlqen ideja e një kafeneje brenda bibliotekës. Më pëlqen ideja e një kafeneje brenda bibliotekës. Nuk më pëlqen kur nuk ka rend. Nuk më pëlqen kur nuk ka rend. Nuk më pëlqen kur nuk ka rend. Jam i bindur se këtu mund të mësoj shumë. Jam i bindur se këtu mund të mësoj shumë. Jam i bindur se këtu mund të mësoj shumë. Duket se sot është shumë e zënë. Duket se sot është shumë e zënë. Duket se sot është shumë e zënë. Mendoj se duhet të kemi më shumë kohë. Mendoj se duhet të kemi më shumë kohë. Mendoj se duhet të kemi më shumë kohë. Nëse vij nesër, do të gjej librin. Nëse vij nesër, do të gjej librin. Nëse vij nesër, do të gjej librin. Nëse biblioteka është e hapur, do të hyj. Nëse biblioteka është e hapur, do të hyj. Nëse biblioteka është e hapur, do të hyj. Nëse ke kohë, mund të lexosh këtë. Nëse ke kohë, mund të lexosh këtë. Nëse ke kohë, mund të lexosh këtë. Nëse nuk bëjmë zhurmë, mund të qëndrojmë. Nëse nuk bëjmë zhurmë, mund të qëndrojmë. Nëse nuk bëjmë zhurmë, mund të qëndrojmë. Nëse gjen fjalorin, më trego. Nëse gjen fjalorin, më trego. Nëse gjen fjalorin, më trego. Nëse nuk e kthej librin, do të paguaj gjobë. Nëse nuk e kthej librin, do të paguaj gjobë. Nëse nuk e kthej librin, do të paguaj gjobë. Nëse është e nevojshme, do të kërkoj ndihmë. Nëse është e nevojshme, do të kërkoj ndihmë. Nëse është e nevojshme, do të kërkoj ndihmë. Nëse nuk ka vend, do të pres. Nëse nuk ka vend, do të pres. Nëse nuk ka vend, do të pres. Nëse e përfundoj këtë libër, do të marr një tjetër. Nëse e përfundoj këtë libër, do të marr një tjetër. Nëse e përfundoj këtë libër, do të marr një tjetër. Nëse nuk e kuptoj, do të pyes bibliotekarin. Nëse nuk e kuptoj, do të pyes bibliotekarin. Nëse nuk e kuptoj, do të pyes bibliotekarin. Nëse dëshiron, mund të huazosh këtë. Nëse dëshiron, mund të huazosh këtë. Nëse dëshiron, mund të huazosh këtë. Nëse bie shi, do të mbetem në bibliotekë. Nëse bie shi, do të mbetem në bibliotekë. Nëse bie shi, do të mbetem në bibliotekë. Nëse kam kartën, mund të huazoj më shumë. Nëse kam kartën, mund të huazoj më shumë. Nëse kam kartën, mund të huazoj më shumë. Nëse nuk e gjen, kërkoni në katalog. Nëse nuk e gjen, kërkoni në katalog. Nëse nuk e gjen, kërkoni në katalog. Nëse është e vonë, do të shkoj në shtëpi. Nëse është e vonë, do të shkoj në shtëpi. Nëse është e vonë, do të shkoj në shtëpi. Nëse nuk kam para, nuk mund të fotokopjoj. Nëse nuk kam para, nuk mund të fotokopjoj. Nëse nuk kam para, nuk mund të fotokopjoj. Nëse dëgjon zilën, është koha për të dalë. Nëse dëgjon zilën, është koha për të dalë. Nëse dëgjon zilën, është koha për të dalë. Nëse e lexon atë libër, do të mësoj shumë. Nëse e lexon atë libër, do të mësoj shumë. Nëse e lexon atë libër, do të mësoj shumë. Nëse nuk e di rrugën, pyet dikë. Nëse nuk e di rrugën, pyet dikë. Nëse nuk e di rrugën, pyet dikë. Nëse punon shumë, do të përfundosh shpejt. Nëse punon shumë, do të përfundosh shpejt. Nëse punon shumë, do të përfundosh shpejt.